Brazilia në regjistruar temperaturat më të larta ndonjëherë, 44.8 gradë Celsius. Ky rekord u shënua të dielën në Araguaj të Brazilit juglindor. Kjo valje të nxehtit, shkruajnë mediat e huaja, i atribuohet fenomenit të njohur tashmë El Niño, i cili ka sjellë shumë ndryshime klimatike. Meteorologët besojnë se situata do të ndryshojë brenda javës, megjithatë disa zona janë më të rrezikuara. Sipas Institutit Kombëtar të Meteorologjisë, tre qytete do të përballen me temperatura deri në 40 gradë Celsius këtë javë. Rekordi i fundit u shënua në vitin 2005, ku temperaturat ka pëmvlerën e 44.7 gradë Celsius. I nxehti ka vënë në alarm autoritetet atje, ndërsa njerëzit po përpiqen ta përballojnë. Temperaturat e larta shkaktuan edhe vdekjen e një fanseje të Taylor Swift gjatë koncertit të saj në Brazil. Sipas kërkimeve zyrtare të para dy javëve, thuhet se nga Korriku deri në Tetor, temperaturat kanë qenë teje të larta, duke kapur vlera historike. Shkencëtarët nga ana tjetër thonë se valja e të nxehtit do të zgjatet në Covid pas viti dhe do të zgjerohet në më shumë shtete. Kjo ka të bëjë me faktin se planeti ynë është aktualisht në ndikimin e El Niños, i cili pason me ndryshim drastik temperaturash.